Mes atmosferës së gëzueshme në shtëpi, Egli dhe Gjesti e gjejnë veten të përfshirë në një lojë të çmendur dhe plot argëtim. Teksa janë në kuzhinë, fillimisht fillojnë të ngacmojnë njëri-tjetrin me fjalë, por shpejt gjithçka përshkallëzohet në një betejë mielli. Gjesti, duke qeshur me të madhe, merr një grusht miell dhe, pa e menduar dy herë, ia hedh Eglit mbi kokë. Egli, e befasuar, mbyll sytë për një moment dhe, kur i hap sërish, sheh fytyrën e tij të qeshur dhe të gatshme për të vazhduar lojën. Oh, do të më sulmosh ashtu? Mirë, tani do ta shohësh se me kë ke të bësh. I thotë ajo me një ton sfidues, duke kapur një grusht tjetër miell dhe duke ia hedhur drejtpërdrejt në fytyrë. Gjesti shtanget për një moment, duke u kollitur lehtë nga reja e bardhë që e ka mbështjellë, por më pas shpërthen në të qeshura. Ah, kështu qenka puna. Atëherë, përgatitu. Thotë ai dhe merr një grusht të madh miell, duke e ndjekur Eglin nëpër kuzhinë. Ajo, duke qeshur me zë të lartë, përpiqet të largohet, por Gjesti është më i shpejtë dhe ia hedh gjithë miellin mbi shpatulla. Në pak sekonda, të dy janë mbuluar krejtësisht me miell, flokët e tyre janë bërë të bardhë dhe rrobat e tyre duken si të sapo dalë nga një stuhi dëbore. Banorët e tjerë fillojnë të qeshin dhe t'i shikojnë me habi, disa duke i inkurajuar që ta vazhdojnë lojën, të tjerët duke u ankuar për rrëmujën që po bëjnë. Duket sikur kemi bërë ndonjë dasmë tradicionale shqiptare. Thotë Egli, duke fshirë miellin nga sytë e saj dhe duke qeshur. Gjesti qesh edhe ai dhe e shikon Eglin me një vështrim ngacmues. Po, vetëm nusja mungon. Apo ndoshta e kemi këtu. Thotë ai duke e parë drejt në sy. Egli e shtyn lehtë me bërryl, ende duke qeshur, dhe e paralajmëron, Mos guxo të më hedhësh më shumë miell, përndryshe do të të zhys në ujë. Gjesti qesh edhe më shumë dhe e sheh si një sfidë. Hajde ta shohim kush do të fitojë atëherë. Loja vazhdon edhe për pak, ndërsa ata të dy e shijojnë këtë moment të lehtë dhe të çmendur, duke harruar për një çast të gjitha debatet dhe tensionet që mund të kenë pasur më parë.